foto po të shmend botën, do shokojni dhe ju kur ta shihni. Një fotografi ku shihet një vajzë aziatike është përndar me të madhe në rrjetet sociale. Ajo çfarë u ka bërë përshtypje atyre që kanë parë foton, është se kjo fotografi krijon një iluzion optik. Bëhet fjalë për faktin se nëse nuk e shikojmë siç duhet, na krijon përshtypjen sikur vajza ka tri këmbë, por në fakt ajo mban një qyp në dorë i cili krijon një përshtypje të tillë.